Përshëndetje shikues të dashur të televizionit Dasma, një përshëndetje veçantë shkon për juve shikues të emisionit Dashuri për Këngën. Ju tashmë e dini dhe e keni mësuar traditën e emisionit Dashuri për Këngën. Çdo javë kemi të ftuar nga një këngëtar me të cilët flasim për shumë gjëra. Kësaj radhe e mysafir në emisionin Dashuri për Këngën është këngëtarja Benita Pula. Benita, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin Dashuri për Këngën. Përshëndetje Filoreta dhe faleminderit për ftesën. Jam privilegjuar që jam sot në programin e juaj. Faleminderit, ne kemi kënaqësinë që jeni këtu bashkë me neve. Benita, do të mundohemi që gjatë të emisionit flasim për shumë gjëra, do e përmbledhim duke filluar nga karriera juaj deri tani në aktualitet. Do mundohemi të përmbledhim gjërat pak a shumë dhe të flasim për to. Do flasim fillimisht për këngën e juaj, të bashkangjitur edhe me videoklip Kënga e Laçem. Na flisni pak më shumë për këtë këngë, me që edhe është projekti juaj i fundit. Po, këtë këngë Ilaçim kam punu në Tiranë, kam punu me kompaninë e Sfartit, më thonë anjmanin e këngës e ka bo Vani, tekst shkru se ka qenë Vojsova për këtë tekst, dhe më thonë ideja muzikës ishte e imja, por me bashkëpunimin e kompanisë, dhe më thonë me anjmanin e në krye me Vanin. Dhe teksti ishte një tekst ndoshta nuk ka të bëjë me mua, ishte një tekst që shkon sot në kohën e sotit, ka një mesazh të bukur më duket. Dhe bile video spotin kam edhe bashkëshortin tim. Ja kam bo një surprizë se kam pas... A vërbjen kjo që i loa që ju i bashkëshorti pak si dedikim? Po për mu ashtu është, po ai është i loa që do me thonë cilin edhe përshëndes shumë. Ka qenë me të vërtet edhe për mu një shtyllë i cili me ka përkrah në gjdo minut, në gjdo hap. Do me thonë edhe pa përkrahin e ti, nuk e kam pas atë që letë deportoj. Jo me fmi, jo këshu që... se unë jetoj edhe në diasporë, dhe me thonë familje si kemi krejtë këtu, në Kosovë, kështu që përkraja ati më ka botë ndihme dhe ma fort. E paka shumë, kom edhe një kujtim të bukur, atë videospot, kom pas dëshirë ta kem me te. Benita, me që Ilaçi juaj qenë ka dhe bashkëshorti juaj, me që veç edhe pas keni vendosë me pas videoklipe, dhe ndështa në tarmën me pas një kujtim. Unë po preferoj të dëgjojmë këtë këngë me që është e fundit, mirë po dhe me që pas ka një tematik të veçantë edhe me se që nga e veçantë për juve. Po preferoj të dëgjojmë këngën. Faleminderit. Benita, dëgjuam këngën Ilaçi, me tani do të kalojmë tek diçka tjetër. Do flasim për një periudhë që ndoshta ka qenë shumë aherët, shumë moti. Do doja të na flisje pak për Benitën, se si ka qenë si fëmijë. Benita si fëmijë vjen nga Gjakova, dhe me thonë kam blinë dhe jam rritë në Gjakov. Jam shkollu në Gjakov, dhe me thonë qysh në moshën e rej, diku isha moshën 10 vjeqare. 9 vjeqare vërtet, kur kam fillu me këndu, për prej moshës 10 vjeqare, kam fillu me marë pjesë. Festivalet e Gjakovës kanë qenë për para, festivali i fëmijëve, festivali Arktus dhe popullor. Dhe me thonë jam majtë 3 me resh. Më kanë zbulu profesorat e muzikë, arsimtartë atëherë të muzikës në shkollë filore, kështu që pa ta fillu prej shkollës, prej moshës 9 vjetë, me aktivitete në për koncerte, në për shkolla. Pas taj kam fillu me marë pjesë në për festivale, ku edhe njëherë jam shpërblej me vendin e parë, me sa më duket ishte viti 1985, po 1985, ku mora pjesë me një këngë të Musa Piperkut, kompozitori ishte kënga Lule më thonë, Lule jam, më kujtojt, bile dhe refreni asaj kënge, dhe u mirë prita shumë mirë nga publiku dhe kështu që zura vendin e parë. Në basa saj kohë kur nuk jo kam dalë muzikës, diri sa kur një kohë u martova dhe u filloj prish koha dhe dullëm në Gjermani. Kur kam shku në Gjermani, do me thonë s'kam pas kyqen me një rendi me muzikë, këshu që
paka shumë pata një pauzë bukur të madhe, mbas një kohë e du shumë muziken, them drejten, gjithmonë kam thonë, edhe kur të vdes kam e vdek të kënu, e du. E pataloni ka një kohë, fëmijët deri sa u rritën, edhe kështu që... Do flasim më ndjeve për angazhimin si nana si bashorte. Do të ndalesha edhe pak e këtu të ajo kua kur juve që keni fillu të mirën e me muzikë. Na flisni pak për ato festivalet edhe ato koncertet e asaj kohë, si kanë qenë atë kohë? Ato koncerte, ato festivale kanë qenë madhështore. Me të vërtet, unë mendoj, mendimi im, nështë atë jam gabim asi festivale, asi koncerte. Besoj s'ka me pas ma, ka qenë me të vërtet diçka ose unë e kom përjetu ashtu, nuk e di, nështë atë mu po më duke vetëm. Me të vërtet ka qenë një rend, ka qenë një kohë krejt tjetër, që nuk mund të krahasoj me kohën e sotit, ishte diçka krejt tjetër. Por prapë se prapë tash po shoh shqyrë zotit, me kemi ku drejtohen për shembull pak edhe me antre reklame, se sidomos për ne që jemi në diaspor është pak ma fështirë me marë pjesë për shembull në për televizionën, në për po shkoa dhe pak ma ngusht, po kemi edhe atje punë, angazhime, kështu që më merë menja që si cilën herë mire ma mirë. E tani do të kalujem tek një pjesë tjetër që përso është mjaftë të rëndësishme. Na flisni pak për takimin e juj me bashortin, si jeni taku me bashortin. është ko shumë e gjatë, po e kam shumë të këfjellët. Sa vite jam bëmë? Unë me bashortin tim jemi që 24 vite bashkë. Dhe takimi jonë i parë ka qenë në koncert Palat Kulturës, kur kam këndu, do me thonë, ishte, me sa më duket në vitin 89-90, kështu. Po, 89-90 ishte një koncert, shoqëria kur të rasim vokshin në Palat Kulturës, kemi pas një koncert, dhe aty si paprit mës, a i kishte qenë me një shok, a i ka qenë shok kuj bashortit tim ka qenë kolegë, me ne atë kemi këndu dhe jo kështu rastish ka fillu. Kush është kjo? Po kam qef me njoftu. Edhe paka shumë mandi jemi njoftu. Kemi dal. Preja se i kohë, dhe më thonë kemi qenë gjithmonë. Njëherë ishte pak ma fshehur azi, mandej. Na treko pak për ato takime fshehur azi, si kanë qenë. Ka qenë sidomos koha e provave, kur shkoshim prova i leshim takimet. Kështu që ka qenë me të vërtet një kohë shumë e bukur, ajo kohë nuk thehet ma. Ka qenë një kohë që ka kujtime shumë të bukura dhe ato nuk thehen ma, po shqyqyr që i kemi përjetu. Ka qenë problem me mbajt lidhje në atë kohë fshehur azi? Nuk ka qenë problem me mbajt fshehur azi, po unë kam qenë e rej. Dhe kështu që nështëta ka qenë respekti pak ma i madhater prej prindve prej. Nuk është si koha sotit. Kështu që pak nështëta jemi rrujt dhe kemi majt pak më fsheft, puna mos na shefti kush ose me gjithë se kanë pak, o, Benita e pa me këtë djalin. More mos kishtë di shka, dy, tre. Jo, nuk e njove, ka qenë me atë kolegen muzikës, shoki ti. Kështu që më duhet të thanë, ka qenë një kohë shumë e bukur. Një për një kujtim, mund të thëmë shumë i mirë, që kom kujtes. Edhe në basa viteve vendosët me u martu? Po, nuk ka shku shumë gjatë, të ne në Gjakov kanë qef familjet kur zihet që i ka me djalin, mos me shku shumë gjatë, film u feju. Po jo, ne kemi shku ashtu një vit e gjysëm, ma ndje jemi feju, mas një vit e dhe jemi martu. Masi kemi bërë një vitë martes, atëherë kemi shku në Gjermani. Dhe më thonë u prish situata, ishte koha si ishte dhe kështu që fati jonë ishte me dalëna në Gjermani në përëndim, në diaspor, kështu që 24 vite bëhen që jemi atje. Edhe që jemi bashkë me bashkëshortin. Që jemi bashkë me bashkëshortin. Kismet vitin tjetër e kemi 25 vjetëtorin. 25 vjetëtorin, e? Benita, na flisni pak edhe për angazhimin e juaj si nënë.
Sa është vështirë me qenë bashorte, nënë? Është pak vështirë me qenë nënë bashorte kur je vetëm në vend huj. E them ashtu pse shyqyr zotit kam familjen, ploti kam prind ala gjallë, pashtë dhe buri ka prind gjallë janë, e kemi familjen plot kur vim verës ose që vim pushime, e jemi familje madhe. Dhe po më përëndim të ndash me marrë vetë me fmita? Kam qenë për fmit e mi vetë nanë, vetë gjyshe, sepse ata kur shkoshin në kopshtë ose në shkollë, mami kretë po kanë gjyshin e gjyshin, na ku i kemi gjyshin e gjyshin, spjegoj sa të dush atat veqit kur kanë qenë kopshtë. Mami i kemi në Kosovë, në Gjakovë, dhe kështu ose për shembull kë familja burit janë në Prizren, edhe ata janë Gjakovës, po janë në Prizren. I kemi mamin Gjakovën në Prizrene. Mm-hmm. Po pse si kemi këtu? Se shumë herë kishte raste që gjyshi me gjyshin e bishin fëmitën kopsht. Edhe nga njerë ishte edhe momente prekse, por thëmë shëqyrë zoti që kom qene fort, edhe kom pas zemrën plot, edhe kom pas për kon, të me thonë, me qene fort. Kur i qif shaf mit, shnosh si lula, si drita, je fort, je një shtyll e madhe për ta. Po edhe bashkëshortin e kom pas, dhe me thonë shumë për kras. Më ka për kran qdo hap, i falenderojm shumë, i thëmë du shumë, je i mirë, vazhdo, t'je që kështu. Ka qenë ndoshta shtylla kryesore ku jeni mbështetur? Për mua, po. Me që keni qenë po, veç vetëm. Po. Kemi funksionu njani me tjetrin, se është disi i kri tjetër kure ke dhe familjen, paka shumë ndoj problem, ose ndoj gjo, se jeta është me ka probleme, diku me të ndaja, diku me të vogla, do me thonë, na nuk kemi pas me kënë mu përbalë vetëm njani me tjetrin. E besoj që me ndoj që edhe ma shumë afrohesh me zveti dhe ma shumë lidhesh me zveti. Është një ndjenje bukur, është një ndjenje mirë dhe kështu që ja kom arrit qëllimit. Shyqyr zotit, jemi fëmit mirë, ishala kush i ka i ka mirë, kush i ka ishala i falë zotit. Fëmija është diçka shumë e madhe për prind dhe për familje. Ashtu. Benita, tani do kthehemi pak në aktualitet. Do doja të na flisje pak për angazhimet që keni tani. Jeni e pranishme ndasma, në hingje familjare, pa më parasysh çfarë janë, mandje edhe mbrëmjet muzikore. Na flit pak për këto pjesëmarrjet e juaja, me që jetoni jashtë, sa është vështirë me qenë e pranishme edhe atje, mandje me qenë edhe këtu në Kosovë, këto udhëtimet e gjata, ndoshta sa janë të Filoreta, sa janë të lëndshme, janë edhe të këndshme. Unë thash e du shumë me shpirt muzikën, me që edhe rrjedhi prej një familje ku kemi me trashëgimi muzikën. Është puna që ndoshta është pak lodhje këto udhëtimet, deri sa shkon në aeroport, hajde, kthehu, po kur shkon darsëm, kur fillon muzika, unë e ndjej ashtu diçka, e një muzikën e ndjej me shpirt. Edhe ashtu lirohem. I haron probleme. Po, i harrojmë. Shqyr zotit muzika për mu, them për mu është që me të vërtet më qlodh. Angazhime kemi dhe atje, Filoreta. Do me thonë janë ahingjet e ndryshme. Ditë lindje, darsma, fejesa, kona gjegje. Pra kemi edhe koncerte, sidomos tash këto festat e fund vitit për datën 28 nëntor të flamurit. Do me thonë isha angazhum me atje fillojnë si i bojnë me rend, do me thonë si cili qytet, për mes me bo kalaballuk me një vend. Kom pas 3 javë me resht, do me thonë 3 qëtune, ka ndodhe dhe prem të qëtune prej datës. Me 28 nëntor ka qene qëtune, po ashtu edhe të prem të në kishim, do me thonë, afër breminit, fest. Dhe kështu që më varet prej vendit në vend dhe i shofim ku tek, i organizojmë datat në për këto festa. Tash janë festat e fund vitit, vitit të ri. Pashtu kemi angazhime edhe në gjirimet e vitit të ri. Po, kam marrë pjesë edhe në programe. Keni qenë edhe tek ne. Po, televizionin si dosma. Thëmë, si në shpinë time, me të vërtet ka qenë një program shumë i bukur, ka qenë skena shumë nivel, gjithë shka ka shku bukur, organizim shumë i mirë, ju përgëzoj, me të vërtet ja kënë, se shof, kam shoqëri shumë, kam edhe të familjes këtu në Kosovë,
përcillet shumë ky emision, është shumë emision i këndshëm dhe është një emision që me të vërtetë i qëllum për dasmorët që dojnë me bë dasmën, orientohen, ka këngëtar të bukur, ka këngëtar të mirë, domethënë gjithçka po shkon mirë, ju përgëzoj me të vërtetë. Jerë është mund të themi se televizioni Dasma është vendi apo pika. Pika për Dasma. Për Dasma. E kime drejt. Benita, dhe dhe atë flasim pak për muzikën për gjësim. Në atë ku muzika ka qenë krendryshe, ka pas rrima tjera. Ose lirë është mund të themë ka frimu muzika popullore dhe muzika aljetë qytetare. Sot ka shumë rrima tjera, muzika ka pësu shumë drem. Gjithë shka thuj se ka pësu në drem. Dhe dhe atë tjepja një mendim në livje me këtë. Po qëfar të them Filoreta, muzika është kush për shemëll e shion ose ndëgjon, qëfar do lojtë muzikës, muzika është muzikë. Tash jo talava, jo pa talava, them drejten unë edu këngën popullore, sidomos shumica repertorit tim është dhe Shqipërisë mesme. Edu këngën popullore, jem rritë, jem kultivu me këtë gjandër. Por, pa tjetër se kur shkojmë dorës ma për atmosferën, ka misafirë që thotë Benita, a do ma këndo një këngë talava ritëm. Edhe, nuk është nështë e këndoj, kur nuk i them për shemë misafirë, jo nuk e këndoj, ose e këndojmë, është muzikë, shkurt, ose po duhet me ecë me kohën. Duhet me ecë me kohën, dhe po kryesisht, kemi muzikë shumë të bukur për me valzu, kështu që i rri besnike këngës populore, po edhe këngën e letë, sidomos këngë korçari, pëlqej shumë i du. Mundohem prej gjitha zhandreve nga pak, por kryesisht jam me këngën populore, e du. Me që edhe preferoni më shumë në zhanë në muzikës Shqipërisë mesme edhe ju shkon e zhanër për mrekulli. E du me të vërtet me shpirt. Edhe ju shkon, është një gjo e bukur kër e dënë edhe ju shkon dhe me thonë e gjenë një... E kom gjetë vetën edhe më flenë në shpirt, më flenë në zemër. Benita, po nëse flasim për bashkëpunimet, sa i pëlqeni bashkëpunimet me këngëtarë në ndryshëm? Po i pëlqej bashkëpunimet, jam e hapur. Diri me sot nuk kom bashkëpunu me asë një këngëtar. Pra të arsye me që nuk keni bashkëpunime, doja di pse nuk keni bashkëpunime, i pëlqeni apo nuk i pëlqeni apo? Jo, i pëlqej, pse jo. Bile, prej këngëtarve drejtohem, kush doni me bashkëpunu, jam e hapur, jam e qiltër, nuk ka kur farë problemi. Besoj që edhe unë përshtatëm, do me thonë edhe me këngëtar tjerë. Kështu që jo, tjeri me sëtë nuk kam pas fati me bashkëpunu me noj këngëtar. Live po, live do me thonë në për Dasma po kam bashkëpunu me shumë këngëtar. Po në për videoklipe që ti me sëtë nuk kam... Nuk keni pas. Jo, s'keni pas. A me ndoni me pas një bashkëpunim ti, me i bo film do një këngëtarja po këngëtarës për me pas një bashkëpunim? Po pse jo, me gjithë qef, por nuk kam menduar ende, do ta shoh. Pa tjetër ishte mirë. Në tarë në afer, me siguri kemi e fanë. Me siguri se po. Benita, për pëlqen emisioni? Shumë mirë, për ndihem rahat si ishmin time. Po mjen shumë mirë. Tane do kalojmë tek pjeza e dytë e emisionit, ku do të kemi një vazo. Aty do jenë disa pyetje, do t'i përgjithësh vetë dhe do të përgjithësh do. Pa tjetër. Benita, këtu kemi vazon tani. Unë ftoj të përgjithë është pyetjen e parë. Po, filloj ta. Filloj. Po marë fillë pare. Cila është pyetja e parë? Pyetja e parë është si do e përkufizonit jetën tuaj. Si do e përkufizonit me dita fjallat që e keni jetu deri më tani? Kam pas një jetë me të vërtet shumë të mirë deri më tani. Dhe besoj ta kem ende. Të vazhdoj kështu, muzikë sa më shumë, dërës ma sa më shumë, qefë sa më shumë. Po të rojmë edhe një ashtu. Falim derit. Tani do kalim të këpytja dytë. O, bo. Pytja dytë është në cilën stin jeni dashuruar. A cila ka qenë ajo stina e ati koncertit. Ka qenë stina e pranverës. Kur kanë lullet.
Shumë, shumë, shumë pitje e bukur. Pas ka përshtate, dashurisë ti uja e sti. Po, ka qenë një stim. Është stina pra verës, është me të vërtet shumë e bukur. Unë për veti du pra verën. Vjesht atë e di ku dimin se du heq, se ftoft. Shumë ftoft. Kalon të këtë pitja të tretë. Hajde të shumë pytjen e tretë. Aha, a keni diçka peng për t'i thënë dikujt? Jo. Nuk kam bërë diçka peng me thënë. Jo. I kam... Që sa ditë keni ardhe në Kosovë? Që 30. Që 30, edhe se keni pa bashortin, me siguri do një me i thënë diçka ti. I kam thënë, me mesajë. Po, në emision nuk i ke thënë? Jo, në emision nuk i kam thënë, por... Pak ma herë t'i tha një du shumë, kështo ishte, i s'ka tjetër. Oshtë i mirë shumë. Qa t'i tha ma ti tjetër? Pritëm se erda, zemër nuk kam me shumë nesër më kia të. A, shumë, shumë. Do t'kallëm tani tek pytja 4. Pas kallëm. E kemi edhe një mas kësaj. Ha, cilën shprehit e juajen? Doje të ndryshoje, shprehin t'i... Kinda në shprehi që në është ta përdoj shpesh, ose bu është nervos kër e përdojrë dhe... Jo vishë kër bona nervos vishë, do me thonë, qëto apo s'po muj mi hek. Për me t'i kalu situatë, ne? Me t'i kalu, do me thonë, me të vërdet e shohë vetë ju që... E përdoj shpesh. Shka bona vla, unë bita të më thonë, do me thonë, edhe diku tjetër kër e ndëgjoj për diku tjetër, edhe mu ka fiksu. Po badi hava, do me thonë që do me thonë. Êshtë e mirë ka njerë me te i kalu situatë. Po, pati. Me unë zirë për situatës. Hajde dhe të mundi, ta shohim kjo që farë që nga. Qka nuk duroni tek të tjeret? Qka i pengon të njerë? Tek të tjeret nuk duroni për qema kër është pa drejtësi, ose kër janë parasive të keshin e marë pa shpines të hapin gropen, ato i se duroni. Kuku, jo s'jam a që keqe. Me vend, jo bënë e keqe këso raste. Jo, me të përtet, pa drejtësi nuk e duroj heq. Jam shumë direkte. Nështë në atë moment nuk është shumë mirë, por me të përtet është më mirë me qenë direkt si sa. Pra atë pa drejtësi jam mundon shumë. Po më pëlqenë me vend kë gjështë nuk por pëlqenë të këtë tjeret. Atë pëlqim pjetët. Falim dhejt, po. Përgjën. Ishi pytje normale. Anita, jemi tek fundi emisionit dhe na flit pak për vitin 2015. Jemi fund emisionit, mirë pa dhe në fund vitit. Si ka qenë 2015-a për juve? 2015-a fillorit ka qenë viti begatëshëm. Do me thonë me punë në aspektin muzikor. Ka qenë mirë. Por presim që në vitin 2016 do tjetë. Inshallah lama mirë. Qëka keni plan për 2016? Po për 2016 po mendoj edhe me bo një videoklip të rinë, një kam mendim pranverë, një afrë vitit rinë, ashtu kam mendu, jam biseda, por tash mas i the me bashkëpunu, tash of mas po gjejnë e këngëtarë. Këngëtarë, ku jeni për bashkëpunim, jam këtu. Jo, me të vërtet. Kishme qenë ideale një bashkëpunim. Kishme qenë ideale, i adhuroj dhe duetet. Sidomos në për Dars My Life, kur shkojmë që kam edhe nga gjinia mashkullore këngëtarë kolegë, ose me kolegë, si do qoftë. Kam dëshirë, bile i pys njerë, nuk kam dëshirë zonin e dytë me majtë. Kam marak me këmë me tjerëca, se pëm dhe gjotë më bukër. Bile unë i shpesh kusha dy këngëtarë, ose qëknojnë me një za, thëmë, për pëse kur është mundësia me këmë me dy zona më bukër. Adi i pys para se me filluam, muj me ta majtë unë e zonin e dytë. Po mërë, pëse jo, po pëm dhe gjotë ma amër, pëm dhe gjotë ma mirë, kështu që... Nështë edhe kam ardhe dhe një duhet me një këngëtar tjetër, pse jo? Po nëse flasim pak për këto videoklipet që vetë se i pas ke bë plan, qëfar tema do të këtë për këngë? Po, zakonisht të tema që posilën sot, tem dashurie, tem... Benita, do të flasim pak edhe për këto dy videoklipet që vetë se i pas ke bë plan për vitin 2016, edhe për këngëta, më nëshme nga zbulu pak qëfar tematika do të këtë? Po, mendoj i këshu tem si që posive, tem dashurie, po dhe tem patriotike. Unë bile kam dy këngë,
këngën fëmijët më flasin shqip. Titullohet, është këngë sidomos për ne gurbeçar që gjendemi në diaspor, ka një temë shumë të bukur. Domethënë refreni është ne jemi në gurbet, por jam ball krenar që fëmijët flasin shqip. E kam refrenin, tash po më kujtohet edhe teksti për momentin. Bile bile edhe këtë këngën e fundit që isha në xhirimet në televizionin Dasma. Quhet titulli i këngës Jemi një komb. Dhe me thonë, ka është tim me Kosovë, me Qamëri, me Shqipëri. I adhuroj temat patriotike, po ashtu edhe temat e dashurisë, cilat janë përditshme. Ta shofi, ma la diçka konkrete. Nuk ka konkrete, vetëm plane. Po, plane. Benita, me që jemi në fund të emisionit, do doja të na këndoje pak live një strofë një këngës, cilën te kima për zemër. Pra, po këndoj refrenin e këngës fëmijët më flasin shqip, është. Po vazhdonu diaspora, po vazhdonu krejt Kosova, po vazhdonu se son të doj me kal. Po vazhdonu krejt Shqipnia, Qamëria dhe Malësia, po flutronu Shqipja pa undal. Benita, faleminderit. Faleminderit edhe për jush. Faleminderit. Përpos të zanit mrekullueshëm, s'po du me e përmbyllë emisionin, pa e marrë dhe një mesaj nga ju. Jeni shumë të mirë, jeni shumë të rehatshëm si staff, faleminderit, si produksion. Ju uroj, ju përgëzoj, gjithat mirat, vetëm ecni përpara. Pika kryesore të gjithëve, kush don me bo darsma, ju lutëm drejtohuni në këtë televizion, janë të mrekullueshëm, po ashtu të gjithë këngëtare që marrin pjesë, janë me të vërtet të qëlluar në këtë emision. Benita, faleminderit. Jeni numër një. Bashkë me juve. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit dashuri për këtë. Faleminderit edhe nga ju. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi e madhe me ju më bisedu. Faleminderit. Faleminderit edhe nga ju. Shikues të dashur të televizionit Dasma, ishi duke u shoqëruar me emisionin Dashuri për këngën. E ju vazhdoni edhe më tutje të jeni pjesë e programit tonë. Deri të mërkurë në ardhshme, ju dëshiroj juve gjithë mirat. Mirupafshim.